Në kuadër të debatit me publikun, i cili këtë vit po realizohet në format të ri, do të jemi në 7 komunat e vendit për të diskutuar raportin e punës së RTK-s për vitin 2023 dhe për të dëgjuar nga ju vlerësimet për programin dhe pritjet që keni për transmetuesin publik. Nesër, me 17 maj, në orën 11, do të bashkëbisedojmë me studentët e Universitetit Kadri Zeka në Gjilan. Ju mirëpresim. Raportin e detajuar vjetor mund ta lexoni në rtklive.com. RTK e publikut.